Μούτρα δεν βλέπω. Μίστε Ουγγέι, να στοπίν τουα η το ντουτ, να γρεκίν φτσίνια δε μίκα. Παλινδέριτ να ζέμρα. Për këtë mikpritje kaq prekse, në këtë stre kaq të madhe që ju e bët të duket kaq e vogël. Mirëseardhja juaj më emocionon. Entuziazmi juaj më përul. Po mbi të gjitha jeta dhe vepra juaj më mbushin me frymëzim shqiptarin dhe me shumë krenari për ju njerëz zakonshëm nga të katër anët e Shqipërisë. Që jeni bërë shëmbëtyra e jashtëzakonshme e krenarisë sa dhe u tonë në këtë pjesë të Europës. Disa këtu në Greqi u çuditën. Të tjerë u mërzitën. Ndonjë edhe tha se unë nuk duhet vija për vizit të kju. Por, faleminderit. Shumë faleminderit. Por, mbase kur ta shohin këtë shfaqje gëzimi familjar, ata do kuptojnë që unë nuk kam ardhur të takohem me shërbëtorët e tyre të dikurshëm. Po kam ardhur të çmallem me të zotët e barabartë të kësaj shtëpie. Kam ardhur të flas me qytetarët e barazvlefshëm të Greqisë demokratike në Europën demokratike, ku shqiptarët nuk janë më të ardhurit e lehtëshkosur nga malet, apo barbarët e dyndur nga detet, po janë përfaqësuesit e një vendi krenar që është Shqipëria jonë. Shqipëria e ka ngritur përfundimisht kokën e ulur në shekuj nga dhuna e historisë saj tragjike. Dhe i shes sot drejtë në sy që të gjithë me të njëjtin respekt që meriton dhe kërkon nga të gjithë. Ju shqiptarët të Greqisë jeni sot një vlerë e shtuar, e punës, ekonomisë, dijes, kulturës këtij vendit bekuar ku qëndron prej 25 shekujsh djepi i filozofisë dhe i demokracisë, e me cilin na lidh jo vetëm shinjësia, po edhe një histori miravjeçare. Përgjatë sa historie, fatet tona, zakonet tona, shtigjet e jetës e rrugët e shtëpive tona, luftrat, valet, këngët, prallat, marrëdhëniet tona, kanë qenë gjithnjë shumë më të lidhura se sa janë dukur, apo se sa janë lënë të duken nga ret, mjegullat dhe plurat e politikës të dy vendeve tona. Edhe sot që flasim,
dy dekada e kusur pas ikjes shekut 20, dukja e marrëdhënieve tona thot shumë më pak se sa realiteti, intensiteti, ndërthurja e jetëve dhe ndërlidhja e rrugëve të së ardhmes pa ndashmërisht të përbashkët të shqiptarëve dhe të grekëve. Në sipërfaqen e kulturës së shkruar të kohëve të sotme, ku kanalet e informacionit dhe rrjetet sociale i japin fytyrën e politikës ditës, kësaj marrëdhënie të lashtë, duke u ofruar njerëzve suflaqet e nacionalizmit folklorik dhe rakijën e cirkut populist, por të ngrohur barqet elektorale dhe përgjumur trurin qytetar, duket sikur me Shqipërisë dhe Greqisë ka pasur vetëm problemet përjetëshme. Ndërkohë, jeta e përditshme me shqiptarëve e grekëve, jashtë kafenes së zhurmshme të interesave afatshkurtat politikës dhe përtej pasqyrave të saj verbuse mediatike, vazhdon normale, aktive dhe produktive. Eksportet shqiptare në Greqi vitin e shkuar u rritën me 1/4 më shumë se sa viti parardhës. Ndërsa në muajt e parë të këtij viti Greqia renditet e treta në listën e partnerëve tregtar të Shqipërisë. Falë angazhimit të vetë operatorëve ekonomik, Ktej dhe Andej Kufirit, jemi në hapat e fundit të krijimit të dhomës parë shqiptaro-greke të tregtisë dhe të industrisë me selinë Athinë. Falë nxitjes së njerëzve të ndriçuar të këtij komuniteti në Greqi, janë bërë të gjitha gati dhe pritet vetëm miratimi i qeverisë greke për të hapur qendrën e kulturës shqiptare, për të cilën qeveria jonë ka lëvruar edhe fondet përkatëse. Falë kërkesës në rritje të jetës reale të popujve që jetojnë jashtë gotës së furtunave politiko-mediatike, numri udhëtarëve që lëvizin drejt të dyja vendeve është 10 fishuar. Shqiptarët janë prej kohësh të dashuruar me brigjet e magjishme të Greqisë, por anasjelltas gjithnjë e më shumë grek po zbulojnë Shqipërinë turistike, ku ndjehen si në shtëpinë e tyre të dytë. Grekët kanë qënë, janë dhe do t'jenë gjithë njëtë mirë se ardhur në Shqipëri, jo vetëm për të pushuar, po edhe për të punuar, hapur dyqane, ngritur kompani, startuar linja investimesh dhe për të përfituar nga një regjim taksa shumë më i ulët se këtu në Greqi. Madje, Shqipëria është kaq mikpritëse për grekët, sa nuk i krijon asnjë telash. Përkundrazi, i krijon të gjitha kushtet, edhe ndonjë politikani të keqkuptuar grek, që vjen të protestoj atje, pastaj vjen humzgjedhje këtu. Bujrum, si në shtëpinë tuaj. Ju, shqiptarët e Greqisë, jeni dëshmia më e madhe, më e fortë, më e bukur e kësaj ndërlidhjes me miliona fije pakputshme të fateve në histori dhe në përditshmëri të dy popujve. Ashtu si kundër janë grekët shqiptarë të minoritetit grek në Shqipëri, qytetarët shqiptarë të minoritetit grek në Shqipëri, një thesar i vyer i shoqërisë sonë, e cila funksionon sot brenda një kornize garancish ligjore për minoritetet,
që de facto e bën Shqiprin një ndër shëmbujt më përparimtar në këtë drejtim mes të gjitha vendeve të Këshillit Evropës. Ata, grekët e Shqipëris, kanë halle, kanë probleme pa diskutim. Ne duhet dhe do të bëjmë ende më shumë për ta. Por, e vërteta e madhe, jashtë fushës të vogël të lojrave politike me topin katror balkanik, është se asnjë hall dhe asnjë problemi tyri nuk është i ndryshëm nga hallet dhe problemet e të gjithë qytetarëve shqiptar. Në një vend si yni që përparon për ditë, po ku plagët e trashëgimisë negative të shkuarës së afërt e të largët janë ende jo plotësisht mbyllura. Ama kur asnjëherë në asnjë rast një grek etnik në Shqipërinë e të paktën 10 viteve të fundit nuk ka pasur asnjë hall apo problem për shkak të komësisë së tij. Kur asnjëherë në asnjë rast grekëve etnik nuk u është mohuar arbitrarisht nga shteti shqiptar e drejta e tyre besimit, e drejta e tyre gjuhës, e drejta e tyre pronës. Kur asnjëherë në asnjë rast qytetarëve grek të Shqipërisë nuk u është mohuar nga shteti shqiptar e drejta e votës apo e zgjedhjes për shkak të origjinës tyre etnike. Dhe nëse flasim për pronat, këtu ju jeni përfaqësia kombëtare e Shqipërisë. Nga Tropoja në Konispol, nga Shkodra në Korçë, nga Dibra në Durrës, e kush nga ju që ka një shtëpi apo një tokë në ato zona ku ende nuk është bërë shpërndarja e titullit pronësisë për 1001 arsye, mund thotë të kundërt që ky problem është një problem i Shqipërisë dhe nuk është një problem vetëm për grekët e Shqipërisë. Që të kërkosh dhe të zbulosh rastet tila, duhet gërmosh në qerthujt më të errët të kulturës nacionaliste, ku nuk ka asnjë kufi mes historisë dhe miteve, fakteve dhe paragjykimeve, dokumentave zyrtar dhe artikujve të porositur. Shqipëria nuk ka asnjë pretendim tjetër ndaj Greqisë përveç respektit reciprok, kujdesit reciprok për bashkombasit që jetojnë në të dy shtetet tona, marrëdhënieve reciproke të miqësisë dhe të fqinjësisë mirë. Dhe jo vetëm kaq. Shqipëria e sheh Greqinë si një partner të natyrshëm strategjik, qoftë për çështjet për të zgjidhur mes nesh, qoftë sfidat e mëdha të kësaj epoke të re, mundësish po dhe kërcënimesh për Ballkanin, Europën, botën demokratike, ne i shohim si arsye madhore për të afruar më shumë, për të njohur më mirë, për të mos i bërë bisht asnjë nevoje për më shumë komunikim, për të gjetur zgjidhjet më të arsyeshme për dy palët, për të projektuar bashkërisht në të ardhmen, duke ushqyer pandërprerje
besimin të njëri tjetri dhe duke forcuar në çdo hap lidhjet me njëri tjetri. E mbi të gjitha, ne besojmë se kompleksiteti i marrëdhënieve tona në këtë kohë sfidash lokale dhe globale nuk mund të jetë. Kurse si, një shtys për të mbytur në çdo lug uji që sjell përditshmëria e politikës në oborrin e bashkëtesës sonë. Jo, ky kompleksitet duhet të jetë një nxitje e madhe që grekët dhe shqiptarët të binden përfundimisht dhe reciprokisht që fatet tona janë pandashme. Dhe ata të cilët marrin përsipër t'i përfaqësojnë shqiptarët dhe grekët të binden përfundimisht se nuk mund t'i gjejnë përgjigjet për të ardhmen tek e shkuara, por tek e sotmja e fateve të lidhura të grekëve të Shqipërisë me shqiptarët të Shqipërisë dhe të shqiptarët të Greqisë me grekët e Greqisë. Ju, vëllezër dhe motra, erdhët në këtë djep të civilizimit të vjetër të Greqisë lashtë për të ikur gërmadhave të regjimit komunist dhe mallkimit të tij të varfërisë më ekstreme. Ka përcyet malet, fjedët në përparqe, në përkisha, në për stola rrugësh. Dolët pa dalë drita për të pritur në për sheshe, si kuajt në pazarin e gjës gjallë, a fendikojt që ju mërnin për një punë të zezë krau. Gjakosët duart dhe dërmuat kurizin me punët më thrënda. U përballët me gjithfarë shprehjesh brutale të arrogancës së fqinjit pasur ndaj komshiut varfër. Bët nga 2-3 punë në ditën që nuk mbaronte, duke zbuturin me një pjatë në ditë për të vënë më njanë lekët e dy vakteve të pangrëna. Përjetuat poshtrimin e fshesave të zeza të fund shekullit 20. Kur ju shkullin nga shtit me robat e trupit në përnat për t'ju deportuar në Shqipëri, si në një film të ri, një kohë shumë të vjetër të shpërngulljeve me përdhun palasëve tanë nga shtëpitë tyre në veriu në Greqisë. Shumë ndër ju ndërruat emrat që ju kishte vënë nëna dhe baba për të marrë dokumentat e punës dhe regjistruar fëmijët në shkollë. Ju shqiptarët e Greqisë e pat fëmijën të mbytejnë lot se kishte dalë më i mirë në shkollë, po nuk ju dha drejta e ceremonisë flamurit. Dhe faji i fëmijës ishte se kishte ardhur nga foleja e Shqipes dykrenare
dhe nuk ishte lindur në mbrojtjen e kryshit bardh. Ja ku jeni, ju shqiptarët e Reshis, nuk u dorëzuat kur dhe triumfuat. Sepse ju jeni gjaku dhe shpirti një kombi që çfarë nuk pa dhe çfarë nuk hoqi në këtë qiell, po asnjë fuqi apo padrejtësi e kësaj bote nuk e shbëri dot nga faqja e këtij dheu. Hapa sapi, ju dolët nga arsira e mbjetesës, si rezident të damkosur të këtij vendi në dritën e jetës si qytetar të barabartë të këtij shteti. Me vlerat tuaja të fjalës dhënë, të punës mbaruar, të korrektesës ndaj të huajt, ju arritët të mos jeni më të huaj në këtë vend. Ju i bët vetes vendin tuaj në shoqërinë greke, duke fituar respektin e pundhënësit, besimin e fshinjit dhe dignitetin e njeriu të lirë në një vend demokratik. Ju erdhët, luftuat, fituat. Dhe mos e haroni kur, me ligj dhe me zakon, Greqia është sot edhe juaja, po aq sa ç'është e vetë grekëve. Bashkë me grekët, ju shqiptarët jeni europianët e Greqisë. Ju sot keni këtu shtëpitë tuaja, dyqanet, bizneset, fëmijë të mirë shkolluar në sistemin arsimor të Greqisë. Keni rrethin tuaj miqësor, ku greku e shqiptari nuk dallohen më. Kontributet tuaja në ekonominë greke, me punën e ndershme dhe me taksat që i paguan i shtetit grek. E ndërkohë, ju ktheheni gjithnjë më shpesh edhe në shtëpinë tuaj në Shqipëri, ku keni mbajtur gjithë këto vite me ndihmën tuaj të paçmuar financiare, prindrit e moshuar, vëllezrit, motrat, nipat, mbesat, dhe ku keni nisur edhe të investoni, sidomos në fshatra, kursimet tuaja. Unë e di, dhe duhet ja u them, jo të gjitha dallimet janë sheshuar për gjithnjë, për gjithë. E di që jo gjithnjë, gjërat shkojnë si duhet për gjithë. E di që fantazmat e paragjykimeve dhe hijet e përbuzjes i shfaqen tek tut ndonjërit përmes ndonjë goje apo ndonjë dore të shkuarës në rrugën tuaj të hapur me forcën madhështore të shëmbullit. Por unë di po ashtu që koha juaj, koha e shqiptarëve të Greqisë, nuk kthehet më kur mbrapsht. Jo vetëm shoqëria greke, pjesa më e madhe e cilës fal ndjeshmërisë të njerëzve të zakonshëm të këtij populli që ngjan si 2 pika ujë me tonin, u bë mbështetja juaj, që ishte në fillim të odisesë suaj heroike në kërkim të ishullit të një jetë të re në Greqi, po edhe politika greke.
vendimarësit e këtij vendi sot e kanë të plot dhe dijen se Greqia ka nevoj për ju njësoj si që ju keni nevoj për Greqin. Greqia dhe shqiptarët e Greqis janë bërë të pazëvëntushëm për njëri tjetëri. Kush akoma dyshon këtë të vërtet, dyshon djelin që linë gjithdo ditë. Ndërsa kush i kundërvijet sa të vërtete, i bie me kokë pasyrës kur she vetëm vetën. Miqtë mi, kufit, mi disë vëndëve tona, kanë qënë gjithë një kufi politik, që elitat caktuara, rëndom të fantaksura, i kanë vënë për qëllimet e tyre as pak të larta, herë për të shkyer delirin e madhështisë provinciale, duke ndalur me dhunë kohën e popujve. Herë për ta treguar dashurin ndaj dheu të tyre, duke u shqyer urrejtjen për atë dheun e tjerëve. Herë për të pompuar muskujt e pushtetit tyre kundër rivalëve të brendshëm, duke krijuar problemet jashme, po asë një herë, fatkesisht asë një herë, duke logaritur dëmet dhe shanset e humbura, nga ndarja e dy popujve të rritur qysh nga agimin e njerëzimit pranë e pranë si dy fëmijë në të njëjtin obor. Prandaj, edhe asnjëherë, kufit politik me dy popujt tanë nuk kanë qenë kufi shpirtëror. Jo vetëm se shpirti i popujve nuk je kufi, por dhe sepse asnjë ndarje artificiale nuk e shpën dot një të vërtet të madhe, të rëndë historike, e cila është e shenjuar në kujtesën tonë për bashkët kolektive 10 shekuj me radhë. Kjo e vërtet është se kultura jone për bashkët, mesdhetare e balkanike, është plazmuar shumë kohë përpara se sa të lindnin shtetet tona. Modeli i qytet shteteve helene është rrirë nga Athina në Sicili dhe nga Anatolia në Durrës, shumë kohë përpara se grekët e sotëm të identifikoheshin si grek apo shqiptarët e sotëm si shqiptar. Në kohëra kur historia ishte histori qytetesh dhe elitash, qendrash urbane, rrjetesh komunikimi, tregtie, diplomacie. Prandaj, edhe kush sot i qaset djepit ton përbashkës të historisë në këtë pell geografik, shtresash e mbi shtresash historike kulturore me kategorit dhe kufizat e sotme, jo vetëm e ka të vështirë pastaj tashmang ka padajlëgun balkanik të tipit kush jemi ne, kush jeni ju, po është një lartë, një hap lartë rënjes në gropën e primitivizmit nacionalist, ku gjallojnë sot dhe gjithë ditën, mes dhe brënda nesh, gjarëprin dhe luftrave, konflikteve, shereve, dasive, të cilët na kam pizkuar, helmuar, përgjakur, rëzuar dhe penguar shumë herë për gjatë rrugës sonë për bashkët dhe të pandashme si shqiptarë dhe si grekë. Më lini t'ju hap një shembull. Një shembull shumë thjesht, ndër dhjetra, qindra mbase mira. Mosmarrveshjet mes oligarkëve të Epidamnit, Durrësit sot, përmenden nga Tucididi ose greqisht Thukidides, si një nga shkaqet e fillimit luftës Peloponezi midis Athinës dhe Spartës, në një nga tekstet më klasike që sot mësohen në çdo kurs të lartë të marrëdhënieve ndërkombëtare.
ama thot do të kush cilit nga shtetet e sotme, që atëherë as nuk ekzistonin fare, i përkisnin Epidamni, Korinti, apo Korkyra e atërshme. E pa mundu. Ne kemi ka përcyrë vojtet për bashta, kemi përbalur sfidat njëta, kemi trashguar traditat tona në sisteme shoqërore që janë ngritur e janë shëmbur, herë duke i bashkuar shtigjet tonat në bjetezës, herë duke i ndarë. Gjatë rukëtimit tonë për bashkët, në qelin e perandoris Osmane, qëndrat e sot me greke dhe shqiptare, flisnin sigurisht në gjuhët e tyre, po flisnin edhe në gjuhët të tjera, si turqishtja, ebraishtja, armenishtja, dhe plot të tjera akoma, dhe sigurisht edhe në gjuhët e kulturave hegemonike perëndimore, frëngjishtja apo gjermanishtja. Vetëm pas krizës perëndorive nisi të lindë Europa e sotme. Europa e shteteve sovrane, ku pavarësia u bëhet domosdoshme për të mbijetuar dhe ku heronjt e popujve të ndryshëm morën pjesë në luftrat e njëri tjetrit. Ku ka shembull më të mirë se heroina legjendare e pavarësisë greke, Laskarina Bubulina, e lindur në një burg Stambollit, me prejardhje Arvanitase, një luftare legjendare e lirisë Greqisë, e para grua admirale në botë në kryet një flote ushtarake detare. Tani, kush na ndalon ne që të mos jemi njëkohësisht trenar bashkë me grekët për kontributin që i ka dhënë Greqisë ajo grua heroike me prejardhje nga një familje ku flitej shqip. Prandaj, ajo që me gjithse më kanë ikur të tëra fijet e zeza dhe këto të bardhat janë gjithje më të radha, nuk e kuptoj dot, është, pa nuk është më e thjesht që ta çmojmë historinë e vjetër të popujve tanë si thesar prallor, i cili na përket gjithëve, duke e egzaltuar me mendje të hapur në sytë e fëmijëve tanë europian, jo duke e manipuluar dhe përdorur me duart e rrudhosura të politikës ballkanike, të cilave kjo lagje e Europës u ka parë vetëm sherrin dhe shamatan. A nuk është më ndershme karshi kombeve tona që ta ndajmë pa dyshim, pa tundim, atë që u përket popujve nga ajo që u përket shteteve. Atë që u përket shteteve nga ajo që u përket partive. Dhe atë që u përket partive për zgjedhje të ardhshme nga ajo që u përket brezave të ardhshëm për cilësinë e paqes dhe sasinë e prosperitetit. A nuk është më e logjikshme dhe ku e ku më produktive që Shqipëria dhe Greqia ta bashkëndajnë në partneritet të ngushtë strategjik si dy shtete fqinjë dhe miq, rrugën e demokracisë, të prosperitetit dhe të vëllazërimit të vazhdueshëm të shqiptarëve dhe grekëve, në vend që të konsumojnë kohë dhe energji të shekullit të 21-të për esapet politike të ca partive këtej e ca partive andej dhe për orekset e ca pseudopatriotëve fodull dhe lafazan, të cilët i kemi me shumicë edhe këtej dhe andej tamam si fosilet gjalla të shekullit 19. Edhe sa shekuj duhet jetojmë ne, shqiptarët dhe grekët në këtë lagje të Europës moderne, që ta mësojmë dhe ta pranojmë pa asnjë kompleks nacionalist, pa asnjë ndjenjë superioriteti ndaj një tjetrit, një të vërtet thjesht se
jo vetëm shpirti i popujve nuk një e kufi, po dhe se kultura jone përbashkët, mes detarë dhe balkanike, është plasmuar, shumë ko përpara, se gjuhët të bëheshin shpata dhe flamujt të ngriheshin si shtiza për të përçarë dhe futur popujt në luftra, konflikte dhe nga tresa. Pastaj, si mund të vazhdojmë ne akoma me këto avaze, të veshura me kostume të reja, në vënd që ato të vërtetën e thjesht ta bëjmë shtratin e përbashkët, ku të lidhen përpjekjet, po dhe rezistenca e popujve tanë, në një botë ku ekzistenca e njerëzimit është e kërcënuar nga shkatrimi jo i largët prej ngrohjes globale dhe deri edhe nga zgjësimi, akoma më i shpejtë, mos e dhënë Zoti, prej çmendurisë bërthamore. Dhe në vend se nën shembullin e popujve të tyre të kultivojnë dhe të vjelin frutet e lulishtëve të përbashkëta, ku qysh në agimin e kohës ka pasur terren pjellor për më të mirat e shkencës, dijes, artit të Europës, elitat politike në historinë e fshinjësisë besnesh si shtete, Greqia 200 vjet, Shqipëria 100 e pak vjet, kanë gërmuar për aq shumë kohë, aq qorrëz, aq pamëshirë, llogoret e konflikteve. Kanë ngritur aq shumë re të zeza të pluhurit keqdashjes ndaj njëri tjetrit dhe e kanë langosur aq keq fshinjësinë dhe baltën e mërisë. Sa që kemi 30 e kusur vjet në një kapitull të ri historia dhe miqësie, ku duket sikur me zi presim të djegim jorganin për një plesht. Mund kishim mbjell e mund kishim korur në këto 30 e kusur vite shumë më tepër frytet e suksesit të përbashkët, si fqinj, si mish, si aleat strategik, duke përdorur pasurit, mundësit, energjit tona, si burime komplementare të rritjes fuqisë dhe të mirëqenies të dy popujve tanë, dhe duke u bërë shëmbull rrezatus për krejt rajonin në vënd se të hymë nga një cikël stinor në një tjetër, nga ngërqi në ngërqi, ku pas vjeshtës vjen dimri dhe pas i vjen pran vera që zgjat shumë pak, nuk vjen vera asnjëherë. Ditën e tretë të mbritjes në Athinë, shkruan në kujtimet e tij ati themelues i shtetit shqiptar Ismail Kemali, u prita në audiencë nga mbreti Jorgos i parë, i cili më manifestoi miqësitë madhe e përkujdesje, një përkujdesje me të cilën ai më nderoi mua për të rjetë. Mikpritja që mu afrua kudo, në atë kryeqytet që dashuroja dhe admiroja qysh nga fëmiria, më preku aq thellë sa mua më duk se isha në atë dhe unë tim, dhe përshkoja nga festa në fest. Qëndrimi im në kryeqytetin e Greqisë nxori në sipërfaqe simpatitë e vjetra, dhe politikanët me origjinë shqiptare më llastuan me dhuratë miqësie, a thua se po i përgjigjeshin thirrjes së brendshme të kujtesës hershme. Ata dukeshin si të ndërdyshur para një vendimi, nëse unë me bashkëpatriotët e mi duhet bashkëpunonin me ta për të mirën e Greqisë, apo nëse ata duhet merri me vete dhe burrat e mëmëdheu të tyre të dytë për një lëvizje që mbështeste ripërtritjen e vendit të tyre të origjinës.
Unë isha aq krenar dhe i lumtur që vëreja se si ndjenja kombëtare ishte aq thellë e rrënjosur tek shqiptarët pavarësisht shekujve të ndryshimit të kushteve politike e shoqërore. Pata një kënaqësi të madhe në ecejakët e mëngjesëve në natë qiell të mrekullueshëm të Atikës, duke dëgjuar të flitej shqip në për rrugën pazar, por ndjenjën më të madhe kënaqësisë ma dha ajo që më tha ndihmësi i mbretit, i cili rrithte nga një prej familjeve heroike të Shqipërisë kur po kalonim nga paradhoma tek audienca mbretërore. Bej, mu drejtua ai, mos e lësho veten para tyre kokëzetëve, bëj më të mirën për Shqipërinë e lirë, që të gjithë ne të kthehemi dhe të bashkohemi atje. E për ta mbyllur me këtë pjesë, se kemi shumë kohë pa u parë dhe fjalimi im nuk është i shkurtër si zakonisht. Ati i themelues vazhdon. Me gjithë zhvillimet politike morën një drejtim tjetër nga ai ndjenjave tona, unë jam i bindur që më shpejt se sa vonë dashuria e përbashkët e shqiptarëve dhe e grekëve për lirinë do t'i udhëheqë ata drejt mirëkuptimit dhe krijimit të një kundërpeshe në gatishullin ballkanik për të mirën e të tërëve. Bravo, po merri me mend. Plaku i urt i pavarësisë i ka botuar këto kujtime në vitin 1920, kur marrëdhëniet mes dyshëve tona ishin bërë shumë vështira. Dhe fatkeqësisht, vizioni gjenial i Ismail Qemalit atëherë ishte shumë tutje. Ishte përtej horizontit korave që pasuan takimin e tij me mbretin e Greqisë. Lufta e dytë botërore, mbyllja hermetike e Shqipërisë në rrethin e 9 të ferit komunist, e ndau Europën dysh dhe e shtyu deri në fundin e shekullit 20 mundësinë që të rikthehej ky vizion i atit ton themelus në tryezën e marrëdhënieve të rivendosura tërsisht mes dy shteteve pas shëmis komunizmit. Po iku dhe shekulli 20, po vjen mesi i dekadës së tretë të 21-shit, dhe në vend se Shqipëria dhe Greqia të ishin sot një kundërpesh, triumfi e fqinjësisë së kthyer në një aset strategjik, gjeopolitik në panoramën e Ballkanit dhe një shëmbull tërheqës për gjithë fqinjët e tjerë që ta ndiqnin për paqen që prodhon mirëqenie, siguri, ardhmëri në tryezën e marrëdhënieve tona ndërshtetërore, rri akoma në fuqi ligji i luftës së Greqisë me Shqipërinë. Ai ligj i 10 nëntorit 1920 përcakton ç'bëhet me pronat dhe me shtetasit e vendeve në gjendje lufte. Dhe po atë ditë, me dekret mbretëror, ligjërohet gjendja e luftës me Italinë dhe me Shqipërinë. Në vitin 1927, Greqia ratifikon traktatin e paqes me Italinë dhe gjendja e luftës mbaron. Ndërsa me Shqipërinë dekreti i gjendjes luftës dhe përrjedhoi pasojat e ligjit luftës mbetën në fuqi sot e gjithë ditën. Megjithse në vitin 1998 të dyja shtetet kanë miratuar traktatin e miqësisë. Po si ka mundësi në mes dy shtetesh që kanë nënshtruar një traktat të ri miqësie që janë bashkë në NATO? Në NATO prej 15 vjetësh të mos jetë shfuqizuar akoma gjendja e luftës bashkë me pasojat e një ligji i lufte të 84 viteve më parë. Në këto vite unë dhe qeveria jonë jemi përpjekur sa dhe si kemi mundur që ky absurditet
të largohet nga tryeza e marrëdhënieve tona. Ashtu si kundër jemi përpjekur që t'i adresojmë sa më drejt me dialog, me mirëkuptim, të gjitha çështjet e mbetura mes dy shteteve tona, sepse unë kam bindjen e parekundur që nëse ka vullnet të mirë dhe vendosmëri reciproke, të gjitha mosmarrëveshje të trashëguara mund zgjidhen pa pritur që të kalojnë dhe 84 vjet të tjera. E vërteta është, miqtë e mi, se tek kryeministri aktual i Greqisë unë kam gjetur bashkëbiseduesin më të hapur të këtyre 10 viteve. Ndërkohë më është e pamundur mos jo a them se qasjen dhe opinionet e si vëllezërve tanë të majtë të opozitës greke, unë e kam pasur shumë vështirë të kuptoj, përveç se si luftë të brendshme politike. Po së është puna ime të japë atyre mend, edhe pse në fakt jemi në një familje politike europiane dhe edhe mend mund të japim njëri tjetrit, as e drejta ime të ndërhyjë në punët e tyre. Aq më tepër kur edhe në Shqipëri ne kemi një opozitë që bën eksakt njëtën gjë. Sa herë merret me punët e jashtme të Shqipërisë, duke i ofruar pas sukses burive të nacionalizmit elektoral. Por, thjesht, do të thosha sot shumë miqësisht, me që jam dhe këtu në Athinë, dhe me siguri dëgjoj, se kur ka ndërmend të përmendin Shqipërinë dhe të komentojnë qëndrimet e qeverisë socialiste të Shqipërisë, me siguri do t'i ndihmonte në formimin e opinionit të tyre sa më korrekt, edhe një komunikimi drejt për drejt me si vëllezërit e tyre në Tiranë. Nga ana tjetër është po ka një vërtet që me gjithë se bashkëbiseduesi imi sotëm në palatin Maksimum është më i hapur dhe më i interesuari për ta mbyllur kapitullin e çështjeve të mbartura, puna për zgjidhjen e tyre ka ecur nga dalë dhe ka ngecur her pas here. Megjithatë, unë kam besim, dhe kjo nuk është një fjalë e bukur diplomatike, realisht kam besim se më e mira mes Greqisë dhe Shqipërisë është e gjitha përpara. Dhe këtë besim e kam të armatosur me gatishmërinë që ne t'i zgjidhim të gjitha çështjet mes nesh si europian largpamës të shekullit të ri. Jo të vazhdojmë t'i zvarisim si Ballkanas sylesh të shekullit tjetër, për t'i kthyer pastaj në mollë sherri sa herë hapen tezgat e pazareve elektorale. Ndërkohë më vjen vërtet keq për faktin se këto ngricat ciklike e kanë penguar që të duket edhe progresi që gjithsesi kemi bërë në disa drejtime me rëndësi. Më në fund, me qeverinë aktuale, se me ato më përpara as nuk bëj fjalë, kemi arritur të çelim negociatat në nivel ekspertësh për marrëveshjen e pensioneve me Greqinë. Është një marrëveshje për cilën deri dje nuk shikonim asnjë dritë në fund të tunelit. Ndërkohë që e besojmë pas realizimit të marrëveshjes pensionore me Italinë, kemi edhe një referencë shumë pozitive, sepse faktikisht ajo me Italinë dhe kjo me Greqinë janë dhe dy marrëveshjet më komplekse për shkak të vetë peshës që ka faktori shqiptar në të dyja shtetet. Po ashtu, dhe besoj që kjo ju intereson shumë, kemi hapur edhe dialogun dypalësh në nivel teknik për problematikën e lejeve të qëndrimit dhe për procedurën e marrjes së shtetësisë me naturalizim. Dhe ka goxha progres dhe unë jam besim plot që shumë shpejt ju do të merrni lajme shumë të mira. Një tjetër synimi për bashkët,
strategjik dhe i dakordësuar mes dy qeverive tona është bashkëndrimi i nevojave dhe oportuniteteve ekonomike të dy shteteve tona për aksesin dhe pozitat në tregun e integruar europian të energjisë. Sot punohet për projektin e linjës së dytë të transmetimit 400 kV Fier Araktos. Një projekt në rëndësi strategjike për të dyja shtetet, i cili jo vetëm konsolidon rrjetin transmetues, po fuqizon ndërlidhjen fizike të Shqipërisë dhe Greqisë për përmbushjen e kushteve të integrimit në tregun evropian të energjisë, duke krijuar siguri që çmimet do të jenë më konkurruese, po dhe duke zgjeruar kapacitetet eksportuese të energjisë së prodhuar nga burimet e inovueshme në dy vendet. Një tjetër faqe e bukur bashkëpunimi dhe afrimi e kemi hapur me propozimin tonë dhe dakordsin me thënë drejtët me njëhershme qeverisë greke për ta integruar duke bërë një integrim ndërkufitar parkun kombëtar të Vjosës, i cili në vitet e ardhshme do të jetë një motor gjithnjë dhe më i fuqishëm i industrisë sonte e turizmit, por duke u kthyer në një park europian të integruar ku s'ka kufi, po triumfon natyra që na bashkon, qysh se kemi ardhur në këtë botë, do të jetë një shembull magnetik. Qoftë për çfarë mund bëjmë së bashku, Shqipëria dhe Greqia me njëra tjetrën, për njëra tjetrën dhe për Europën tonë, qoftë për turistët dhe vizitorët nga gjithë bota. Shqipëria 2030 do të ketë fituar pavarësinë vetë të plot energjetike dhe do të jetë eksportuese neto e energjisë. Kjo do të thotë se asnjë qindarë më nga taksat e shqiptarëve nuk do shpenzohet për të bler energji jashtë. Po përkundrazi, më shumë para do të hyjnë në buxhetin e Shqipërisë edhe nga shitja e energjisë së prodhuar në vend. Ne po bëjmë gati këto ko një program të veçantë për të gjithë emigrantët shqiptar që duan të investojnë kursimet e tyre në fshatra dhe zona malore të Shqipërisë për të kthyer shtëpitë dhe trojt atje në hallka të zinxhirit të industrisë sonte të turizmit. Shembujt i kemi nga Thefi dhe Valbona në Tepelen dhe në përmet, ku me kursimet e punës në emigracion dhe fal dijes, eksperiencës, kulturës punës së fituar larg shtëpisë, ata që janë kthyer nga mërgimi kanë hapur agroturizma e bujtina që janë plot me turistë, të cilat ju sjellin në bilancin e fundvitit shumë më shumë të ardhura se sa paga e migracionit. Disa janë kthyer për fare, disa tjerë jetojnë me shtetit ku janë dhe vendlindjes, por të gjithë e shohin se llogaria del për bukurinë dhe investimi në vendlindje shpërblet më së miri. Shqipëria e 2030-s do të jetë një vend zgjedhje të lirë, por jo më të detyruar nga halli apo nga pamundësia për gjithë ata shqiptarë që do të mendojnë ta kërkojnë fatin e tyre gjetë. Si njerëz lirë të kësaj bote, ku kufit e vendlindjes dhe shteti ku kalon fëmiria dhe i në moshën për të marrë vendime, nuk mund t'jenë penges për askënd që sposohet drejt horizonte e realitetet shtreja. Për te i mjegullës të disinformimit që për cilë lajmet fabrikuara dit nat nga mëndjet më të liga shqiptare, mëndjet e liga që i kemi nga mbrapa që shka viti 1912, që ndryshojnë emrin e njeriu, ndryshojnë formën e njeriu, por nuk ndryshojnë në përmbajtjen e tyre dhe flasin të njëta gjëra përmes gjuhës së njerëzve të ndryshëm,
si për shembull rënja e popullsisë së Shqipërisë në 1.5 milion, për te i tymit zit luftës politike me fenomenin e emigracionit, që në kohë dhe ciklet ndryshme i ka prekur të gjitha vëndet e kësaj bote, e jo më pasaj Shqipërinë, që doli pas gjysëm shekulli burg, nga një burg ku qenqësat ishin edhur në det, për te i gjitha projekte, reformave, punëve mundësive të reja, dhe për te i gjitha krainave, besimeve, bindjeve, dhe përqime politike, është sot e gjitha e arritshme për të zotruar si vullnet i gjithë shqiptarve ku do ndodhin maja e Shqipërisë 2030. Në këtë historinë e stërvjetër të civilizimit evropian, ku pjelloria e mendjeve të ndritura, shoqërimi me besëtydni në Perëndi, gjysëm Perëndi, apo njerëz thjeshtë që ndëronin të shndroshin Perëndi, dhe ku historia e këtij pellgut përbashkët lindi në këtë qytet, të vetmi sistem qeverisje që ja kthen lirinë individit, duke respektuar vullnetin e shumicës, pa gëzuar nga grekët e lashtë, me emrin e bekuar demokraci, historia e re e shqiptarëve të Greqisë është kapitulli bashkëkohor i një afirmimi shëmbullor të vlerës së përjetshme të lirisë së individit dhe të drejtës qytetarisë. Dhe nuk rash në përsëritje, por desha të shtoj se demokracia është një sistem sa sfidu, sa i dhe kuptim plot. Sa vetë termi që i gjenë rënjën në fjallën greke kratos, fort, e cila nuk e di pse mua më asociohet gjithmonë me fjallën hyjnore shqipe krijoj. Forcën krijuese të demokracisë, si fuqi jo shkatruse, si fuqi lartësuese e shoqërisë, jo përqarse e denigruese, si fuqi që sjell mundësi, gjithnjë më të barabarta për të gjithë, jo thellim pabarazisë dhe diskriminime, Shqipëria 2030 duhet ja marrë më të mirën e mundshme, përmes fuqisë të gjithë shqiptarëve, që flamuri kuqezi i Skënderbeu dhe Ismail Qemalit të ngrihet në krah të flamurive të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, atje në qendrën e Evropës demokratike. Sot ju e shihni Shqipërinë kur vini, dëgjoni për Shqipërinë kur ju flasin, lexoni Shqipërinë për Shqipërinë kur u nxjerrin nga kanalet dhe portalet, lloj-lloj gjërash. Por sot Shqipëria ka nisur t'ju ngjaj ju. Ka nisur të ngjaj për ditë më shumë me shqiptarët e rrugëve të stërmundishme të emigracionit, që fal për pjekjeve titanike të viteve nga gjysëm të vdekurit, e leckosur dhe të damkosur të shtigjeve malore dhe brigjeve detare, rilindën dhe u bën zotër të fatit tyre në Europë. Albania, sot ka rilindur si të botës, dhe nuk ka asociohet më me vëndin e zymë të gjitha të qijave, po me një destinacion për të zbuluar, për të prekur, me një vënd njerëzish mikpritës dhe ambicios që përja ndryshojnë faqen Shqipërisë, me një shtetë që në dyërt dhe salonet e Europës e të botës nuk shijet më as me dyshime, as me keqardhje, po me respekt dhe me vlerësim. Sot nuk ju nuk e ulni më kokën kur thoni jam nga Shqipëria. Dhe si që dhe u juaj, ka qënë gjithnjë kryelart për ju. Ju sot jeni në drejtën e Zotit, jeni kryelart për Shqipërinë. Shqipëria e djeshme nuk ju mban të dot. Shqipëria e sotme po bëhet gati edhe për këto nga ju, që dëshiron apo mund të shirojt këthet. Por Shqipëria 2030 do tjetë vëndi
ku kush do të rikthehet, do të ketë një Shqipëri të vetën, si veten, për veten, një shtet europian në gjirin e Europës, një shtet demokratik ku mos fundi, pas sheku shtetër, ligji i barabartë për gjithë dhe as kush mbi ligjin. Kohët kur të tjerët vendosnin se deri ku mund të hidhin hapin shqiptarët, kanë vdekur. Kohë e shqiptarëve dhe e Shqipërisë në Europë ka ardhur. Shumë të dashur miq, motra dhe vëllezër. Rrofshi që më nderuat kaq shumë. Bashkia qoftë emri çdo ditë të re për ju, familjet, të afërmit, të gjithë ata që ju do zëmëra. Jeni shëmbull, jeni energji, jeni forcë për mua. Duro pedhimu mbarova. Unë nuk kam si ta hap zëmërën dhe trurin tim që ju të hyni dhe të shikoni vetë që ka brënda, po unë nuk iki do të sot pa ju thënë edhe dy fjalë. Gabime unë mund të kemë bërë plotë deri këtu në këto 10 vjet. Ju kërkoj ndjes për çdo gabim që ju mendoni se kam bërë, po kur në asnjë rast nuk i kam tradhtuar ata që ma kanë besuar, qoftë dhe një herë me votën e tyre, këtë nderë të jashtëzakonshëm. Nuk ka nderë më të madhë që mund t'i bëhet një njeri unë jetë se sa të udhëheqë vendin e ti. Prandaj, nuk ka forcë materiale në këtë botë, fuqi politike, ekonomike, financiare, individ apo shtetë, që mos o Zotë më josh am detyron do të mua të përkullem për të përfituar për veten mbas shpinës tuaj. Për të cënuar interesat publike dhe private të shqiptarve që unë nuk i njoh, por e di shumë mirë që ata më njohin mua. Apo për të përkullur majat e paprekshme të interesave kombëtare të Shqipërisë. Falë jush, kjo ishte vizita ime më e bukur në Athinë dhe unë nuk besoj se do kemi një më të bukur se kjo.
Për para se tani të largohem dhe në pamundësi që të atakoj, dëshiroj që dhe në emrin tuaj ti lë një pusull miku tim. Të zgjedhur nga populli i këtij vendi për të udhëgjur Greqinë, kryeministrit Mitsotakis. I dashur Kiriakos, në vitin 1886, poeti ynë kombëtar Naim Frashëri shkruajti në greqisht vjershën e tij, Dëshira e vërtetë e shqiptarëve. Duam me të gjithë shinjën, slav dhe grek, të jetojmë në harmoni, në vllazërim, me rend dhe paqe të jetojmë. Le të mos bëhemi armiq e të mos zihemi. Mjaftojnë vuajt dhe shumta dhe tiranitë që kemi kaluar, është koha e mirëqenies, është koha e lirisë, shumë të fala nga unë dhe shqiptarët e Greqisë. Rovë Shqipëria, zitoj Ellada, rovë Europa Demokratike. Zoti i bekoj shqiptarët dhe vëllezrit e tyre grek dhe hap një faqe të re, vllazërie, rendi europian e paqe me prosperitet mes Shqipërisë dhe Greqisë.